So, teenagers, what do we Pra, adoleshentët, how do we understand them and their brain? si të kuptojmë ato dhe trurin e tyre? Because teenagers are going through a period in their life where their brain is changing. Sepse adoleshentët në këtë periudhë kalojnë një proces gjatë të cilit ndryshon truri i tyre. And when we understand how it is changing, then it helps us to understand how to relate to teenagers better. Dhe kur ne kuptojmë se çfarë po ndodh në trurin e tyre, atëherë ne mund ta kuptojmë adoleshentët më mirë. We'll still make mistakes because teenagers are complicated. Ne patjetër ne sërish do të bëjmë ndonjë gabime sepse adoleshentët janë të vështirë. But at least we can be more understanding than we might have been otherwise. Por të paktën atëherë ne do të jemi më të kuptueshëm për ndryshe se sa nëse nuk e dim gjë rreth tyre. So being a teenager can be really challenging, as we know. Pra, të jesh një adoleshent është shumë vështirë, me shumë sfida. They face so many challenges today that we never had to experience when we were teenagers. Ata përjetojnë shumë sfida të cilit ne nuk e kishim. And some things are easier today than they were for us, and some things are much harder. Pra, ka gjëra, ka sfida të cilat janë më të vështira për ta se që kishim ne kur ishim adoleshent, por ka edhe gjëra që ata kanë më të lehtë se që kishim ne. And I wonder what you would say is easier now and what you would think is much harder now. Dhe interesante çfarë mendoni ju, çfarë është më lehtë për ata dhe çfarë është më vështirë nëse krahasojmë me adoleshencën tonë. And of course, there are many changes we see in puberty. Patjetër gjatë pubertetit ne shohim shumë ndryshime. Because the brain is actually rewiring at this time to prepare them for being an adult. Sepse truri rilis sistemin për që ata të bëhen të rriturit. And this starts about the age of 11. Dhe ky proces fillon që nga mosha e 11 and goes on to the mid-20s for females and older for males. Dhe vazhdon deri në mes të 20-ve për femrat dhe deri në fund të 20-ve për meshkujt. And every teen develops differently. Çdo adoleshent zhvillohet ndryshe. Because we're all created differently and we have different personalities. Sepse ne gjithë jemi krijuar unike, të gjithë kemi personalitete ndryshe. And each of our brains works differently. Edhe truri ynë madje truri ynë funksionon ndryshe. And some of the weaker connections in the brain are pruned like a tree. Dhe disa lidhjet në trurin ton janë të trasitura, mund të themi si një pemë. And this is to try and help the brain be stronger and more efficient. Dhe kjo bën trurin ton më efikas, më të fortë. And it's really complicated. Vërtet është shumë delikuar. Because all kinds of things affect the brain's development. Se ka shumë gjëra që ndikojnë tek zhvillimi I trurit. Genetics, environment, education. Pra gjenetika, mjedisi, edukimi. Experiences, relationships, all sorts of things. Përvojat, marrëdhëniet, shumë gjëra. But there's some really good news. Po ka lajm shumë të mirë. Is that a teenage brain is at its peak performance. Që truri I adoleshentëve është në nivelin më të lartë të performancës. The teenage brain is best equipped for learning and creativity. Pra, truri I adoleshentëve është më
është sikur është më e pajisur për të mësuar edhe për ndonjë gjë kreative. And what we see is there's a certain part of the brain called the amygdala, which is very important for teenagers. Në trurin e kemi një pjesë quajtur amygdala, edhe është shumë pjesë e rëndësishme për adoleshentët. And this part of the brain changes very rapidly. Edhe kjo pjesë e trurit gjatë adoleshencës ndryshohet në mënyrë shumë të shpejtë. And it's the part of the brain that wants sensations, emotions, and arousal. Edhe kjo është amygdala është pjesa që përgjigjet për ndjesitë, emocionet, ekscitimin. And while this is changing rapidly, the teenager wants these risky and spontaneous experiences. Dhe ndërsa adoleshentët përjetojnë këto ndryshime shumë të shpejta, ata janë më të prirë ndaj sjelljeve të rrezikshme, spontane. And there's another place that is being developed. Edhe një tjetër pjesë trurit po zhvillohet. And that's the prefrontal cortex. Është korteksi paraballor. And this is responsible for intellectual activity. Kjo pjesë e trurit është përgjigje për veprimtari, pra intelektuale, për mendimin, pra. And self-awareness and planning. Pra aty është vetëdia, planifikimi, problem solving, decision making, zgjidhje problemeve, vendimmarrje, and appropriate social interaction. Dhe ndërveprimi i përshtatshëm, adekuat shoqëror. But there's a bit of a problem with this way the brain develops. Po ka një problem ndërsa bëhet ky zhvillim. Because this intellectual part of the brain develops more slowly than the risk-seeking part of the brain. Problemi është këtu që korteksi paraballor, i cili pra përgjigjet ndaj për aktivitete intelektuale, ai zhvillohet më avash sesa amygdala, e cila ka të bëjë me këto ndjenja, emocione, rreziku. And so sometimes when teenagers seem to be doing something a little bit crazy, edhe prandaj ndonjëherë na duket që adoleshentët sillen si të çmendur. It's because their brain wants risky behavior. Sepse truri I tyre kërkon veprime të rrezikshme. But the part of the brain that evaluates that behavior and says, that's not such a good idea, doesn't work. Kurse pjesa e trurit e tyre e cila përgjigjet, e cila duhet ta thotë, le ta arsyetojmë, kjo nuk duket si një ide e mirë. It's still developing. Ajo është akoma në zhvillim. And so they will sometimes do very crazy things that get them into trouble. Prandaj ndonjëherë adoleshentët futen në të lashe për shkak që kanë bërë gjërat e paarsyeshme të çmendura. My youngest son is called Joel. Djali I vogël I Karenit e ka emër Joel. And he was very he loved to seek risky behavior. Let's put it that way. He was very ai ishte shumë I prirë për këto veprime të rrezikshme. By the time he left home, he had fractured 15 bones. Kur ai pra deri atë kohë kur ai u bë I rritur dhe la shtëpinë e prindërve, ai kishte thyer 15 kocka. Most of them were actually in his fingers from playing basketball. Shumica prej tyre ishin gishtat, se ai luante basketball. But one day, at the beginning of the summer holidays, there was a fire behind our house in a school. Fire in the school.
behind our house there was a school and there was a fire. Okay. Dhe një ditë brapa shtëpisë son, te shkolla, është shkolla brapa shtëpisë, atje razjari. And our son decided to climb onto the flat roof of the garage so he could see the fire. Dhe djali ynë filloi të ngjitej tek mbi garazhit për të parë më mirë çfarë po ndodh atje. It was quite exciting because the fire engines came. Ishte shumë interesante se aty erdhën zjarfikset. But when all the fun was over, he wanted to get down from the garage roof. Dhe kur gjithë spektakli mbaroi, pra ai deshi ta zbriste nga garazhi. And we said, let's get you a ladder so you can climb down. Dhe ne sa prit sa të sjellim shkalla. Because that's a sensible thing to do. Sepse kjo është gjë logjikshme e mirë për të bërë. But we have a garden that's kind of on a hill. Por ne kemi kopësht I cili është pak a shumë si kodër. And he said, no, I will jump from the roof onto this garden. Edhe ai tha, jo, s'ka nevojë për shkalla, unë do ta hizem vetë tek ajo kodër e vogël. And we think, that's not really a good idea. Edhe ne mendojmë, jo, nuk është ide e mirë. And then he says something a bit worrying. Dhe atëherë ai tha diçka që na shqetësoi. Well, me and my friends have done it before. S'ka gjë, mos kemi merak. Unë me shokët e mi, ne kemi bërë këtë tashme. I had no idea they did things like that on my house. Edhe unë s'kisha asnjë ide që ata bëshin këto gjëra në shtëpinë time. And before we could stop him, he jumped onto the garden. Edhe pra para se të arritam për të penguar, ai u hodh. And he went, ouch. Edhe bërtiti. That wasn't a good idea. Edhe nuk ishte një ide e mirë. And the problem was that it had not rained for 6 weeks. Problemi ishte që aty nuk kishte patur shi për 6 javë. So now it wasn't soft like before when he landed on it. Edhe kjo kodra nuk ishte aq e butë si më përpara. Now it was as hard as rock. Ajo ishte tani thatësirë, pra ajo kodra ishte bërë si gur. And so he broke his leg. Kështu ai e theu këmbën. First week of summer vacation. Edhe kjo ishte java e parë e pushimit veror. For the whole summer, his leg is in a plaster cast. Edhe ai pati këmbën e alçi gjithë pushimet verore. And we went to the seaside and he couldn't surf or swim or do anything fun. Ne vajtëm në plazh dhe ai nuk mund të as të luante gjë, as të notonte. And he had the plaster cast taken off the day before he went back to school, so he couldn't even have his friends write on it. Edhe ai kjo alçia u hoq një ditë para shkollës, kështu që ai as nuk pati atë atë gjë zbavitje që për shembull ja shteti miqt shkruajnë, bëjnë autografe si për alçis. Pra ai as nuk takoi miqt e shkollës që edhe nuk arriti të kërkonte autografet e tij mbi alçi. So this is an example of a teenager, our son, doing something risky without thinking through the problem. Pra, kjo ishte një shembull se çfarë ndodh kur adoleshentët bëjnë diçka të parësyeshme, pa menduar shumë. And we tried to help him think about it, but he wouldn't listen to us.
Dhe ne kemi përpjekur shumë ta arsyetojmë, ta bëjmë, ta nxisim që ai të mendonte, ai nuk na dëgjonte. So, as adults, we need to help teenagers with this desire for risky behavior. Pra, ne si tuturi duhet ndihmojmë adoleshentëve për të ndalur, për të mos bërë këto aktivitete, veprime të rrezikshme. And we need to help them slow down and think through the possible consequences of their actions. Pra, ne duhet ta ndihmojmë ata që të dalin dhe ta mendojnë për këto pasojat e mundshme. So, as adults, we actually have to be understanding and supportive rather than critical and frustrated. Por normale, ne si të rriturit ne duhet të jemi më të mbështetës, më të durueshëm se sa kritikues dhe acëruar. When Joel hurt his leg, he needs our compassion and not our "you stupid boy." Pra, kur biri ynë theu këmbën, ai kishte nevojë për ngushëllim, mbështetje, për kujdesje dhe jo moralizim, o budall, pse e bëre këtë. Because one of the most important things for teenagers is that we stay warmly connected to them. Se një nga gjërat më kryesore kur keni adoleshente është ta mbani lidhje të forta emocionale, pra lidhje të ngrohta. And to support them in warm and positive ways. Dhe ta mbështesni ata në mënyrë të ngrohtë të dashur. We need to give them a certain amount of space to develop in their own unique way. Patjetër ne duhet të lejmë një çik atyre hapësirë për të zhvilluar në mënyrën e tyre unike. Because the special job of being a teenager is to help them learn to stand and live on their own. One more time? They need to learn to live on their own. They need to. Pra ata duhet ta mësojnë ta jetojnë jetën e tyre. But they also need our loving support to do that well. Por në të njëjtën kohë ata kanë nevojë për mbështetje, për kujdesje jonë të ngrohtë. And the more positive connections they have with caring adults, the better they do as teenagers. The more emotionally healthy they tend to be. Dhe sa më të forta të ngrohta janë këto lidhje emocionale me të rriturit, aq më të shëndetshëm ata do jenë emocionalisht, pra. So a caring family, caring teachers, a community, a church can all help them to develop well. Pra, marrëdhëniet e mira me familjen, në shkollë, në komunitet, gjitha këto ndihmojnë për zhvillimin e tyre të shëndetshëm. Because when teenagers experience a lot of stress, they find it harder to manage their relationships better. Kur adoleshenti përballojnë stresin, ata kanë më vështirë për ta menaxhojnë edhe këto marrëdhëniet. And if we're critical and judgmental and harsh, it can add extra stress to their life. Edhe një njeri që është plot kritike, i ashpër, gjykues, atëherë adoleshenti ka më vështirë. They have a more difficult to what? They have more stress in their life. Ata kanë më shumë stresin. And conflict. Dhe kjo lind konfliktin. And when they're stressed, anxious, and afraid, it stimulates their stress hormones in their brain. Pra, stresi, anksi dhe frika stimulojnë hormonet e stresit në trurin e tyre. And if they have a lot of cortisol in their body, then they're more likely to become in conflict with others. Dhe sa më shumë kortizol, pra hormoni stresit,
ka në trurin e adoleshentëve, aq më shumë e kanë prirje që ta krijojnë konflikte me të tjerët. Because it puts their brain into a position of fight and flight. Sepse ky hormon I bën ata ta futen në këtë gjendje fight or flight, është lufto ose arratis. And then more likely to become aggressive verbally and physically with people. Dhe atëherë ata janë më agresiv si me fjalë, po ashtu mund të jetë edhe bëhen të dhunshëm. And when their stress hormones are high, then they cannot deal very well with their conflicts. Dhe kur nivelet e stresit janë të lartë, atëherë ka problem me konfliktet. And when they are stressed, they cannot listen to us well and they cannot be empathic towards others. Dhe kur janë me stres, ata nuk mund të na dëgjojnë mirë, as nuk mund të tregojnë empati ndaj të tjerëve. So if we stimulate the stress in their brain, they're more likely to react in this negative, aggressive way to us. Pra, në qoftë se ata kanë stres të lartë në tru, pra ata atëherë do tregohen më how you said it, they'll become more They're more verbally aggressive towards us, and pra ata do bëhen më agresiv, do flasin në mënyrë më agresive. And this cycle can help you understand it. Pra, ky cikli mund t'ju ndihmojnë ta kuptoni më mirë. So if a teenager, actually us as well, but more so in teenagers, if a teenager doesn't feel cared for, pra, në qoftë se adoleshent nuk dihet që është përkujdesur, që dikujt intereson se si është jeta e tij. they feel very unsafe and their stress hormones are released. Atëherë ata ndihen shumë të pasigurt edhe lëshohet kortizoli, hormoni I stresit. And those hormones make it hard for them to think wisely. Edhe këto kortizol dhe adrenalina, ata nuk lejojnë ata që ta mendojnë në mënyrë të shëndetshme dhe mençura. It's like the energy is diverted to the body to fight rather than the brain to think. Pra, sigur ata marrin shumë energji dhe këto energji për të luftuar dhe jo për të menduar. And that blocks their ability, as I said, to listen and to care and to have empathy. Dhe pra ata nuk janë aftë për të dëgjuar dhe për të treguar empati, për të treguar dëmshuri. And then they're much likely to hurt the people around them by what they say and what they do. Dhe si pasojë ata lëndojnë të tjerët me fjalë dhe veprimet e tyre. And when they do that, that makes our stress hormones kick off. Dhe kur ata bëjnë këtë, atëherë edhe ne marrim këto hormonet e stresit. And unless we can calm ourselves down, then we'll respond without listening well. We'll become aggressive. Dhe në qoftë se ne nuk jemi të zot, nuk jemi të aftë për të qetësuar veten, atëherë edhe ne do të shpërthejmë. And then we get into a negative relational cycle with the teenager. Edhe fillon cikli negativ, marrëdhënie negative me adoleshentin. Because actually, under most conflicts teenagers have with us are these 4 important questions. Në fakt, brapa sherve me adoleshentët janë këto 4 pyetje që ata në fakt duan të marrin përgjigje, janë shumë të rëndësishme. Do you really love me and care about me?
A me do mua me të vërtet? A ke merak për mua? Can you really understand what I'm going through right now? Can you empathize with me? A mund të kuptosh se çfarë ndjej tani? A mund ta tregosh empati me mua? I'm really struggling here. Are you willing and able to help me with this? Kam luftë të brendshme, kam probleme. A je gati, a je në gjendje të më ndihmosh? And can I trust you? Will you always be there for me, or will you abandon me? A mund të kem besim tek ti? A do të kem gjithmonë pranë pavarësisht se ç'a ndodh? A mund të apo do më braktisësh mua? A mund të mbështetem tek ti? But the good news is we can help teenage brains manage their conflicts better. Lajmi i mirë është që ne mund të ndihmojmë trurin e adoleshentëve të menaxhojnë më mirë konfliktin. Because when we show them empathy and compassion and kindness, then it lowers the stress hormones in their body. Ne tregojmë adoleshentëve empati, dëmshuri, mirësi. Pra kjo ndihmojnë ta lëshojnë në trupin e tyre hormonin që qetëson. And when oxytocin is released because of this, then that helps them to feel safe, happy, loved and loving. Edhe pra kur lëshohet kjo oksitocina, ata ndihen më të lumtur, më të qetë, më të dashur, pra yes. Life and loving. Okay. So we can help teenagers to manage conflict better. Dhe kështu ne mund të ndihmojmë adoleshentëve për ta menaxhojnë më mirë konfliktin. Because when we show them love and care, then they are better able to think with their thoughtful brain. Sepse kur ne tregojmë më shumë dashuri dhe pra mbështetje, atëherë ata janë më të aftë për ta menduar. And then they can respond kindly, thoughtfully, creatively, and selfishly. Edhe atëherë edhe ata mund të përgjigjen më shumë me mençuri, me dashmërsi, edhe jo në mënyrë egoiste. So we can help them by the way we respond to them. Pra, duke përgjigjur me mirësi, me fjalë të ëmbla dhe me qetësi, ne ndihmojmë edhe ata të qetësohen edhe ta bëjnë si ne. So the more we fight with them, the more they'll fight with us. Sa më shumë do të luftojmë me ata, bërtasim, aq më shumë ata do të luftojnë bërtasin me ne. And the more caring and empathic we are to them, the more likely they are to be caring and empathic to us. Dhe sa më shumë empati do tregojmë atyre, aq më shumë empatike do bëhen edhe ata. When it comes to teenagers, there are no guarantees. Pra, nuk kemi pra garant, po është më shumë gjasje që ata do bëhen pra empatik, do ta ndjekin shembullit ton. Po patjetër 100% nuk mund premtoj, por e kemi më shumë mundësi. They have their own special kind of mystery. Adoleshentët kjo është një mister shumë i veçantë. But by knowing these things, we can at least help them to be more likely to engage with the positive aspects of their brain. Por duke trajtuar ato me mirësi, ne mund ta inkurajojmë trurin atyre ta punojnë në mënyrë më pozitive. Because when we show them care, then oxytocin is released in their brain. Pra, kur ne tregojmë që ne kujdesim, kemi pra merak i vërtet, pra prej dashurisë për ata ndihen më të sigurt edhe lëshohet oksitocina. That helps them to listen, to be empathic and to be compassionate. Dhe kjo hormon pra ndihmon ata për dëgjuar, për treguar empati, për të qenë më të dhëmshëm. That helps them to be more caring in their response to us. Edhe ata bëhen më të përgjigjen më mirë ndaj nesh.
And then we're in a better place to care for them. Edhe atëherë edhe ne jemi më pak acaruar, mund ta tregojmë më mirë atë për kujdesin që kemi për ata. And this creates a healthy relational cycle. Edhe kjo krijon një cikëll të shëndetshëm, cikëll I dëmshurisë. And if you see that the teenager is getting into the negative conflict cycle, Dhe mund shohim nëse adoleshenti ka hyrë në një cikëll negativ e konfliktit, then we can do things to help release the oxytocin in their brain to try and move them towards a healthier response. Pra, ne atëherë mund ta bëjmë me dashuri, mirësi, ne mund ta ndihmojmë që truri I tyre të lëshon këto oksitocinë dhe ata ta qetësohen edhe hyjnë në ciklin shëndetshëm, të marrëdhënie të shëndetshme. So teenagers are really trainee grown-ups. Pra, adoleshentët në fakt janë si praktikantë për jetën e të rriturve. And if they have low self-esteem or they're disconnected from their parents and their peers in some way, or they don't have good goals, then they tend to struggle. Por kur adoleshenti ka vetëvërsim të ulët, ndjenje mungesës së shpresës, shkëputje nga prindrit, edhe gjitha këto gjëra sfida në shtëpi, në shkollë, ata këto gjitha rrisin gjasat që ata do ta jenë prirur për sjellje të rrezikshme. And the more that they struggle with life and managing everything, the more likely they are to probleme kanë në jetë. Sorry. So when they feel less good inside, the more likely they are to take risks. Dhe atëherë sa më shumë probleme kanë në jetën e tyre, aq më shumë ata do të rrezikojnë. And these risks vary. Pra, sjelljet e rrezikshme janë të ndryshme. It can be leaving their homework to the last minute. That's also risky behavior. Një rrezik është që ta lësh shtëpinë, detyrën e shtëpisë për minutën e fundit. Not studying for their exams. Ose mos studimi për provime dhe teste. Hurting themselves, self-harm. Po ka edhe adoleshentët që dëmtojnë veten, lëndojnë veten me qëllim. Experimenting with drugs, sex, and smoking, and things like that. Eksperimentim me drogë, seks, alkoolin dhe duhanin. And trying dangerous activities and challenges. Dhe ka edhe që provojnë aktivitete dhe sfidat e rrezikshme. Ka ato sfida nganjëherë në YouTube që sfidojnë, bëje këtë, edhe ata e bëjnë. I remember that one day Joel came home and he went to his room very quickly. Bëjmën kur djali im Joel erdhi në shtëpi nga shkolla dhe shpejt u fut në dhomën e tij. And a little while later I realized my daughter was in there as well and they sounded quite concerned. Dhe pas paku në vurre që edhe vajza ime ishte atje dhe të dy me tingullonte mua që të dy ishin të shqetësuar. So I went to ask if I could help and what had happened. Dhe pra unë vajta për të pyetur se çfarë ka ndodhur dhe si mund ndihmoj. And Joel had an arm that was burnt all down here. Hurt? Burnt. Burnt. Dhe unë e pash krahu e Joelit kishte një plagë djegje. And teenagers were trying something where they would spray an aerosol and then light the fumes of the cigarette lighter. Pra ata kishin provuar ta vendosin një spray në krah edhe pastaj ta flak me çakmakun. And this should just happen in the air. Edhe sikur kjo flaku duhet ta digjej vetëm në ajër. But one of his friends had done it wrong. Por shoku e tij
kishte bërë këtë në mënyrë të gabuar. And accidentally sprayed Joel's arm and then lit the cigarette, the lighter. Pra në fakt pra nuk duhet të kishe futur atë sprayin në krah, por në ajër. Por ai kishte vendosur të sprayin në krah. And so Edhe Joel had a burnt arm. Edhe kur ai flaki me atë çakmakun, ai Joeli besoi pra djegje. And teenagers will often see things on TikTok and other social media and they want to change things. Dhe pra adoleshentët shikojnë në TikTok dhe mediat e tjera sfida shumë të budalliqe, pra dhe të rrezikshme, dhe ata provojnë të bëjnë këtë gjë. And they don't always understand what can happen if it goes wrong. Edhe jo gjithmonë ata arsytojnë dhe në atë pikë të kuptojnë se çfarë pasojë mund të ndodhin nëse diçka shkon keq. So teenagers will take risks. Pra adoleshentët janë të prirë për të rrezikuar. And we need to help them slow down and think about the possible dangers. Dhe ne duhet ta ndihmojmë ata që të ndalin dhe të mendojnë për pasojat e ndryshme e zgjedhjeve të tyre. To do it in a warm and friendly way. Por kjo duhet bërë në mënyrë të ngrohtë, të dashur. So your teenager wants to go to a party. Po, ta zeme adoleshenti juaj dëshiron ta shkojë për një. And you're a bit worried about this party because things can go wrong at teenage parties. Dhe shumë mundësi që jeni të shqetësuar, sepse në këto festa adoleshentëve shumë gjëra mund të ndodhin. So you don't just say, no, you can't go. Por nuk mund të thoni, jo, nuk mund të shkosh. Because you'll get them aroused and negative and angry. Se kjo vetëm do ta sjell një shpërthim nga ana e adoleshentit. So you can start, wow, that's lovely. I'm so glad you got an invite to a party. Pra nisni bisedën kështu. Wow, e more ftesë për këtë festë. Jam shumë e lumtur për ty. It's great that you have, you have great friends that have parties. Sa mirë ti paske miq të mirë, miq që bëjnë festa. And I want you to have fun with your friends. Dhe unë dua që ti të kesh zbavitje bashkë me shokët e tu. But it's very important to me that you stay safe. Por për mua është shumë e rëndësishme që ti ta jesh në siguri. Because I love you and I don't want you to get hurt. Sepse unë të dua dhe nuk dua që ti të lëndohesh. So let's think through some of the dangers of going to this party. Le ta mendojmë pak për gjërat e rrezikshme që mund të ndodhin në këtë festë. What could go wrong? Çfarë mund të shkojë gabim aty? What if there's a lot of alcohol and people get drunk? Çfarë mund të ndodhi nëse atje ka alkool edhe shumë veta dehen? What if there are drugs there and someone tries to put them in your drink? Por sikur aty ka drogë, edhe dikush provon ta vendos këto drogën në pijen tënde. What if someone wants to abuse you or use you sexually? Po sikur dikush provon ta abuzojë ty seksualisht. So let's think, if these things happen, how we can keep you safe. Le të mendojmë, nëse këto gjëra ndodhin, si mund të mbajmë ty të sigurt. And help them to think through the dangers and identify them before they happen. Pra, inkurajoni që ata të mendojnë për vete edhe duke menduar për këto rreziqe, ata ta bënte aftë ta njohin këto rreziqe para se të ndodhin. And you might also say, look, if you don't feel safe, call me and we'll come and get you immediately. Gjithashtu
tani që në qoftë se ke aty nuk dihesh sigurt, merr në telefon do vi pa direkt për të marrë ty. And you know, if you can manage these safety rules at this party, Dhe në qoftë se mund ta menaxhoni këto rregullat e sigurisë për këtë fest, then I know that you are safe and ready to go to another party. atëhere unë do di që ti je zota ta mbash veten sigurt edhe ti mund të shkosh tek një tjetër fest. But if I feel that you're not able to keep yourself safe, we might have to make the guidelines tighter. Por në qoftë se unë shikoj që ti nuk je i aftë për të mbajtur veten në siguri, atëhere të dua shumë dhe do detyrohem që ta ngushtoj këto kufit e divis tande. There will be times when teenagers will make mistakes. Things will go wrong. Patjetër do jenë herët kur adoleshentët do të bëjnë gabime. And they're young and they're learning. Por akoma ata janë të rinj, janë duke mësuar. And we hope they'll only make tiny mistakes. Dhe ajo çfarë nuk ne mund të shpresojmë është që ata do të bëjnë gabime të vogla. They need to know that whatever happens, we will be there for them. Po gjithsesi, ata duhet ta dinë qartë që pavarësisht se çfarë do të ndodhë, ne do të jemi atje në dispozicion të gatshëm për ndihmuar. And so we told our teenagers, look, if something goes wrong, we want to be the first to know. Edhe ne kemi thënë adoleshentëve tanë, bitan që dëgjoj, në qoftë se diçka ndodh, diçka shkon gabim, ne duam të jemi të parë për të marrë vesh këtë gjë. Because you will need us to help you and love you through that difficulty. Sepse ju do keni nevojë për ta për shumë dashuri dhe për mbështetje për ta kaluar, për ta dalë nga ato të lashe. So let us know so we can help you. Pra, na tregoni në mënyrë që ne mund t'ju ndihmojmë. Because we will always love you. That's what it means to be a parent. Sepse ne do ju duam gjithmonë. Kjo është një gjë e prindërve. Kështu janë prindër të vërtetë, pra. Që duan pavarësisht çdo gjë. So they need us to help them to be safe. Sepse fëmijët tanë kanë nevojë për ne, për që ta mbajmë ata në siguri. And the more positive relationships they have with other adults, the stronger and safer they are. Sa më shumë marrëdhëniet e ngrohta ata kanë me prindër, me të rriturit e tjerë, the more they become what? The more safe they are. Aha. Aq më sigurt do të jenë ata këto adoleshentë. And teenagers who have a faith that gives them values. Edhe Have a faith that gives them values. If the parents have. The teenager has a faith that gives them values. Dhe në qoftë se adoleshentit janë mësuar besimi dhe vlera. If they are given responsibilities that they manage well. Në qoftë se atyre jepen detyra të cilët ata mund të plotësojnë mirë. Detyra përgjegjësit. They have good mentors and role models and teachers that connect with them. Në qoftë se ata kanë mentorët, pra njerëz që japin shembuj pozitive, mund të ndihmojnë. They have a good goal for their life. Dhe në qoftë se ata kanë një qëllim të mirë në jetën e tyre. And positive hobbies that they love. Dhe hobi pozitive që ata e duan. All these things can help to protect them and help them make good choices.
Pra, gjitha këto mund të ndihmojnë adoleshentëve që ai të arrijnë sigurt, të mos rrezikojë shumë. Well, as we know, teenagers are flooded with hormones. Megjithatë, adoleshentët janë plot me hormone. They have all the sex hormones coming into their bodies. Aty lëshohen hormonet seksuale. We know that stress and anxiety and fear put cortisol into their bodies. Plus këto hormonet e stresit, anksit, frikës. And teenagers that are already struggling can find it overwhelming to be flooded with hormones. Dhe kjo është vërtet shumë vështirë të ndjejnë gjitha këto stuhi hormonale. Because they make them think and feel so many confusing things. Sepse ata ndjen në të njëjtën kohë shumë gjëra të ndryshme. And high levels of stress hormones can actually seriously affect the development of the brain. Po edhe nivelet e larta e hormoneve të stresit mund të ndikojnë negativisht në zhvillimin e trurit. Especially when all these changes are happening in there. Veçanërisht kur truri kalon fazën e ndryshimit, të zhvillimit të shpejtë. So we need to help teenagers to manage their stress and balance their lives well. Pra ne duhet ndihmojmë adoleshentët të menaxhojnë nivelet e stresit, që ta menaxhojnë dhe jetën e tyre. And teenagers can be illogical, irrational, inconsistent, and unpredictable. Adoleshentët mund të jenë të palogjikshëm, të paarsyeshëm, të paqëndrueshëm dhe të paparashikueshëm. And they really appreciate adults around them who can stay steady and warm and caring. Dhe ata vlerësojnë jashtëmase të rriturit që janë pranë, të qetë, empatik, të dashur, të kuptueshëm. They need our calming presence to help them find their own calm. Pra, ata kanë nevojë për praninë tonë qetësuese në mënyrë që ata mund të qetësohen vetë. A bit like when they're babies, they need a calm parent to help them calm down. Po janë pak a shumë si bebet kur edhe bebet kanë nevojë për praninë, për prekjen e prindrit që të qetësohen. The problem is that for some of us, when our teenagers are full of hormones, we're also going through hormonal changes in our bodies. The problem is The adults, the parents can also be going through lots of hormonal changes, in midlife. Problemi është që nganjëherë, ndërsa adoleshenti kalon këto gjitha probleme, pra ndryshime hormonale, edhe prindi mund të jetë në moshën të mesatare edhe prindi po kalon ndryshime hormonale. And if we're stressed and insecure and struggling, then it's much harder for us to be a secure base for them. Edhe në qoftë se ne vetë jemi të dihemi me vetëvërsim të ullet, dihemi të pasigurt, edhe atëherë është e vështirë për ne në stresin ton ta shërbejmë si portë qetësuese për adoleshentët tanë. Another challenge is that teenagers can become sleep deprived. Një tjetër problem është që adoleshentët mund ta përjetojnë mungesën e gjumit. We all know teenagers who stay up really late at night and then they can't wake up in the morning. Ne e dim gjithë që adoleshentët shpesh herë rinë zgjuar shumë kohë, domethënë deri në natën e vonë dhe pastaj në mëngjes janë shumë të përgjumur. And this is because actually the sleep hormone in their brain is released 2 hours later than in our brains. Dhe arsyeja pse nuk mund ta dërgojmë në orar për të fjetur adoleshentin është se melatonini, hormoni i gjumit,
lëshohet në trurin e tyre 2 orë më vonë se sa ne. And so they are like, this is the way their sleep pattern works. It's different to ours. Pra, ata kanë një cikël biologjik ndryshe kur ata kanë për të kur I zë gjumi. And if we understand this, then we can see them as being normal rather than lazy. Edhe në qoftë se ne e kuptojmë këtë gjë, ne e dimë këto fakte, atëherë ne mund të jemi më të kuptueshëm ndaj adoleshentit dhe ndoshta nuk do ta quajmë ata thjesht jedembel. But they really need to sleep a lot to help their brain with its development and also for their learning. Megjithatë adoleshentët kanë shumë nevojë për gjumë, shumë ora të gjumit kanë nevojë sepse kjo e ndihmon, gjumi ndihmon për zhvillimin e tyre. There are even some schools where teenagers don't have to come in until 10 o'clock in the morning because they can't learn before then so well. Jashtë shteti ka madje shkollat, ka disa shkolla që kanë bërë rregull që për adoleshentët mësimet fillojnë vetëm nga ora 10 mëngjesit, jo më përpara. Në mënyrë që ata të marrin gjumë të nevojshme dhe mund të mësojnë më mirë. And some schools are even moving the tests and exams for teenagers to the late morning and afternoon. Edhe disa shkolla madje bën edhe provimet, jo për mëngjes, por nga pra ora 11-12 ose madje pasdite. So encourage them to have a healthy sleep pattern. Si ndihmojmë që ata të kenë një regjim të shëndetshëm gjumi. And to not play with their devices for the 2 hours before they go to sleep. Pra, ne duhet inkurojmë që ata të mos përdorin telefonët dhe ekranet para gjumit. And to relax and to wind down and do something calming before bedtime. Në vend të kësaj ata duhet ta bëjnë diçka më qetësues, relaksues. And let them catch up with their sleep at the weekend. They need it. Dhe lejeni që ata të flejnë më shumë në fundjavë, se ata kanë shumë nevojë për gjumin. Ka patur gjatë gjithë javës ndoshta mungesën e gjumit, e ka borxh gjumit, duhet të marrin, organizmi duhet të marrë veten. So moving on to something else, this is how we can care for teenagers. Ja një tjetër temë. Ja se si mund ta ndihmojmë adoleshentët, një tjetër mënyrë. Or actually care for anyone. Ose jo vetëm për adoleshentët, për çdo. Because on the left side, there are things that we do that show love. Ja, në anën majt ne mund të shohim gjëra që ne e bëjmë që tregojnë dashurinë. You might want to take a photograph of this slide because it's actually... Ja, ju mund të bëni një foto ekranit tani. So the more things that we do that are on the left side, the easier it is for the teenager to manage their brains. Sa më shumë tregojmë nga ajo ana majt, aq më shumë është lehtë për adoleshentit të menaxhojë jetën e tyre. Because these are caring things that help release the oxytocin in their brain. Sepse gjitha këto gjëra, gjithë këto veprime, këto lëshojnë në trurin e tyre oksitocin. If we do things on the right-hand side, it is stressful and stimulates the stress hormones. Kurse gjërat, veprimet e anës së djathtë, këto stimulojnë hormonin e stresit. And they won't feel cared for. Dhe ata nuk do të ndihen të dashur ose që neve bëhet vonë ç'a bëhet me ata. They're more likely to have conflicts or choose addictions or have poor mental health. Edhe atëherë adoleshentët janë prirë për ta zhvilluar varësitë, konfliktet e tjera. So even as teachers, we can help our students by doing the positive things on the left side.
Pra, madje si mësuesit ne mund ta ndihmojmë adoleshentëve duke shfaqur këto gjëra nga ana e majtë. And the more we do of those, the better they will also learn. Dhe sa më shumë ne tregojmë me këto gjëra, aq më shumë, aq më mirë ata do të mësojnë edhe në shkollë. These things meet their relational needs as food meets their needs for hunger. Po Ja, ashtu si i rrituri ka nevojë për ushqim, po ashtu edhe adoleshentët kanë nevojë për këto gjëra emocionale. And so the more we do of these things, the more relationally caring we are, then the better they will be, the happier they will be. Dhe sa më mirë do jenë këto marrëdhënie tona me këto adoleshente, aq më mirë do bëhen edhe ata. They're more likely to flourish and to respond positively and to learn. Atëherë ata do të luzojnë, do të përgjigjen në mënyrë pozitive, edhe do të mësojnë më mirë. So we need to be humble enough to apologize to teenagers when we've made mistakes. Pra, në qoftë se ne kemi bërë ndonjë gabim, ne duhet të jemi mjaft e përulur që ta kërkojmë falje atyre. And this can feel countercultural to us as adults. Për ne të rriturit kjo mund të duket si një gjë kundër kulturës. But it models a healthy relationship to the young person. Por, duke bërë këtë gjë, ne tregojmë shembull adoleshentëve se si duhet bëjnë edhe ata. If we have hurt them and been thoughtless, we need to apologize and ask for their forgiveness. Në qoftë se kemi lënduar adoleshentin sepse i kemi qenë shkujdesur, kemi paragjykuar ndonjë gjë për shembull, duhet ta kërkojmë falje. And if the relationship with a teen has become conflictual or broken during the day, we should try and mend it before bedtime. Dhe në qoftë se kemi patur një zënk me adoleshentin gjatë ditës, kemi patur një konflikt, pra atëherë lutem provoni bëni gjithçka për të rregulluar marrëdhënie para gjumit, para se të shkoni në gjumë. And if the teenager doesn't come to us and apologize and mend it, we should go to them and do it. Dhe në qoftë se adoleshenti nuk na vjen për të kërkuar falje për gjithë çka ka bërë, atëherë ne duhet të vime të parë të flasim, të nisim bisedë me ata. And help to mend the brokenness. Edhe me ngrohtësi duke përpjekur ta riparojmë atë shkëputje që ka ndodhur midis nesh. Because research has now shown that if we don't mend a break before bedtime, it can cause mental damage. Sepse madje kërkime shkencore tregojnë që në qoftë se ne nuk e riparojmë këto shkëputje, këto marrëdhënie të prishura para gjumit, atëherë kjo dikon keq tek it influences what It can affect their mental health. Pra kjo ka efekt negativ ndaj shëndetit mendor. Because as their brain processes the memories of the day, Sepse ndërsa truri përpunon dovit e ditës, and the relationship is not mended, dhe kjo marrëdhënia e prishura nuk është restauruar, during sleep the brain processes that and it can cause more anxiety and depression. Gjatë gjumit truri proceson këto gjitha përpunon dhe kjo gjitha përjetim që nuk ka një fund të mirë, kjo shkakton më shumë stres dhe çon në depresion. And the research that they have done monitored the conflict in teenagers' lives, whether it was mended and what effect it had long term.
They did such research. Yeah, They so were comparing. conflict that they had, whether it was mended, and what was the long-term effect on their mental health. Pra kanë bërë kanë vëzhguar adoleshentët e ndryshme që kanë patur konflikte edhe se çfarë ndryshim ka ndodhur tek jetën e atyre që ka restauruar ka restauruar ato marrëdhënie të prishura. Edhe si vajti puna atyre të cilat nuk e kishin rregulluar marrëdhënien. It's interesting that this is very recent research. Edhe kjo është një kërkim studim shumë shumë i ri, jo shumë kohë përpara ka ndodhur. But many thousands of years ago in the Bible, someone said, mend your relationships before bedtime. Don't go to bed. Por është shumë interesante, një fakt interesant që 2000 vjet përpara në Bibël është shkruar që rregulloni marrëdhëniet tuaja para gjumit. And so we can see somehow way back then people understood it wasn't good. Dhe që atëherë njerëzit kishin kuptuar që nuk është mirë të shkosh i zemëruar për të fjetur. So, as I mentioned before, we need to let our teenagers know that we'll always love them and care for them. Dhe si që thash më përpara, duhet ta tregojmë, madje me fjalë, fëmijëve tanë që ne do të duajmë ata gjithmonë pavarësisht çdo gjëje. No matter what they say or do or what they look like. Se pavarësisht, pa kushte, pavarësisht se çfarë kanë bërë, çfarë kanë thënë ose si duken. And we can look for the things that they do well and tell them they've done something well. Dhe një gjë është e bukur që ta kapësh atë duke bërë diçka të mirë, pra të bësh vërejtje pozitive. They love that, even if they don't always show that they love it. Adoleshentët pëlqejnë këtë gjë, madje nëse nuk tregojnë këtë që pëlqejnë. You made a good choice today. I'm really proud of you. Mund të thoni, sot e bëri një zgjedhje shumë të mirë, jam krenar me ty. And if you can't say it, send it in a text. Edhe nëse nuk mund të thoni, mund ta dërgoni një SMS. Or find a funny way to tell them that you're proud of them. Ose gjeni një mënyrë gazmore, me humor, duke për të përcjellur këtë mesazh që ju krejnoheni me atë. And the more we tell them they have done good things and we notice the good things, then Dhe sa më shumë do të tregojmë aty, sa më shpesh do të tregojmë atyre që ne kemi vëre, ne dim, ne kemi parë që ata kanë bërë gjërat e mira, pozitive. It's not always easy to find positive things to say about your teenager's behavior. Jo gjithmonë është e lehtë për të gjetur gjërat e mira në adoleshentin tuaj. I have a friend who's actually a famous speaker on family life in the United Kingdom. It's a she or he? He. Një mik e Karenit është i famshëm folsi mbi çështje familjare. And he walked into his son's bedroom one day. Edhe një ditë ai vajti në dhomën e djalit e tij. He said he really should have worn those outfits that you wear when you have to deal with hazardous materials. Like protective clothing. It was so bad it was there. So bad he thought he should be wearing these clothing. Dhe pra aty ambienti ishte aq keq, aq pislik I madh muje që ai thoshte aty
do ishte mirë ta kesh një maskë të plot, një kombinezon me maskë që mbrojtëse pra. And Nga qere keqe. he thought of buying a sign for the door that said, danger, biohazard. Edhe ai madje erdhi ide që ndoshta duhet ta vë një shenjë te dera, të blej një shenjë të vendoste dera e djalit që rrezik aty mos e hapni, është rrezikshme. And he thought, what can I say that's positive to my son? Edhe ai mendoi çfarë mund ta them pozitive djalit tim Rebujeçi. So he looked around the room. Edhe ai shikoi vërdall gjithë dhomën, mirë. And he said, wow, son, Edhe ai tha, "Ua, birim, you have a really tidy ceiling today." sot e ke një tavan shumë të pastër." Because that was the only positive thing he could say. Sepse kjo është një vetëm vend para mujt në dhomë, një vetëm gjë pozitiv që mund të thoshte. So sometimes our teens don't want to talk to us. They feel a bit shy. Ka raste kur adoleshentët nuk duan të flasin me ne, ndoshta ndihen turp. But they do, in their hearts, they really want to speak to us, but they don't know how. Në zemrat e tyre, thellë ata duan të flasin me ne, po nuk kanë guxim, nuk dinë si të bëjnë këtë. They need to feel safe first. Pikse pari për adoleshentin që ta flasin, And the more we listen, ata duhet ta ndihen të sigurt. the more we listen to them when they're younger, the more they will listen to us when they're teenagers. Nëse dëgjojmë fëmijët kur janë ata para adoleshencës, pra kur janë të vegjël, sa më shumë do të ata vinë me gjitha shumë gjëra të parëndësishme sikur. Po nëse dëgjojmë fëmijët për gjithë ato gjëra parëndësishme, ata aq më shumë ata do vinë dhe do flasin dhe do dëgjojnë ne kur do jenë adoleshentë. So make them feel comfortable, make their favorite cookies or cakes or something. Si të bëjmë që ata të ndjen rehat për të folur me ne. Pra, ata ne mund të bëjmë për shembull kekun apo biskotët e tyre të preferuara. Or go for a ride in the car with them. Ose what we can do? Go for a ride? Or? Ride in the car. They'll sometimes talk when they go. Ose mund të dalim me makinë bashkë për shëtitin. Në giro. And don't ask them loads and loads of questions because they find it really confusing. Dhe mos e bëni shumë pyetje, pra mos I merrni me pyetje. Ata ndjen shumë konfuzuar, atëherë ndjen sikur është diçka rrezikshme. It's an important thing to be careful about our face when we talk to teenagers. Është shumë e rëndësishme që ta kemi kujdes me shprehjet tone në fytyrë kur flasim me ata. Because teenagers read faces in a different way to adults. Sepse adoleshentët lexojnë fytyrën e bashkëbiseduesit ndryshe se sa lexojmë ne të rriturit. They scan our faces for signs of risk. Ata skanojnë fytyrat tona për të gjetur ndonjë shenjë e rrezikut. And we might just be thinking or looking serious. Ndoshta ne jemi duke menduar diçka edhe dukemi serioz. But they won't think we're looking serious. They'll think we're somehow against them. Por në fakt ata duke parë fytyrën tonë serioze, ata nuk do të mendojnë që jemi thjesht serioze dhe duke menduar, por ata do ta mendojnë që jemi zemëruar, jemi kundër tyre. They're looking for a sign of threat in our faces. Pra ata kërkojnë për shenjat e kërcënimit në fytyrët tona. If they sense that, then they'll have the stress hormones and they'll be more conflictual with us. Edhe nëse e gjen diçka, ndonjë shenjë rreziku, pra
atëhere ata direkt lëshohet ky hormoni stresit, adrenalina, edhe janë ata I bën gati për luftuar. But if when we talk to them, we can keep our face warm and smiling and looking at them, then the risk recedes for them. They're more likely to listen to us. Por në qoftë se ne mund ta mbajmë buzëqeshjen dhe ta flasim me zë të ngrohtë pozitiv, atëhere ata qetësohen dhe janë më të hapur për të ndarë gjërat me ne. Sometimes teenagers will respond really angrily to things. Ndonjëherë adoleshentët përgjigjen në mënyrë shumë të ashpër. And we can feel they shouldn't say it that way. They shouldn't be so angry about this. Edhe ne ndjemi, ata nuk duhet ta flasin në këtë mënyrë me ne, ata nuk duhet ta tregojnë kaq shumë inat. But instead of responding to what they're saying and how they're saying it, por në vend që ta përgjigjemi ndaj çfarë tha dhe mënyrës se si tha, we have to try and listen to the feelings underneath. ne duhet ta dëgjojmë më shumë tek ato emocionet që kanë brapa këtyre fjalëve. So a teenager may come home from school Po, për shembull, adoleshenti vjen nga shkolla në shtëpi and they'll say, I hate my teacher, school is stupid, I'm not going back. edhe ata gjë e parë që thonë që është urrej shkollën, urrej mesuesit, gjithë janë të kiqin, nuk vi më atje. And we start to panic as grown-ups. Edhe ne si të rritur, na fillon paniku. You shouldn't talk like that. Of course you've got to go to school. Don't be so stupid. Qa po thua, mos fol budalli që patjetër të ke nevojë për shkollë, do shkosh se s'bën dhe pik muhabetin. Then the teenager will slam the door. Edhe adoleshenti largohet nga dhoma, përplas derën, And they won't want to talk to us. edhe pastaj as nuk dëshiron ta flasi me ne. Maybe for a few days. Madje për disa ditë ndoshta. But instead of responding like that, we can do something else. Por në vend të kësaj, ne mund të reagojmë ndryshe. We can say, boy, that sounds bad. Ne mund të themi, wow, kjo tingëllon shumë keq. Sounds like you had a really tough day at school today. Me duket që kjo tingëllon që dita jote sot ka qenë goxha e keqe. You want to talk about E that? vështirë. Ë? You want to talk about that? Ke dëshirë të flasësh për këtë. Can I make your favorite drink? And what can I do to help you? Unë mund të bëj pijen tënde preferuar, qa mund të ndihmoj? And so by caring for them, we can help them to calm down. Edhe duke treguar këtë përkujdesje dhe dashuri, ne ndihmojmë ata të qetësohen. So if you need to talk to them, find a good time when it's safe for both of you. Pra, duhet të zgjedhim një kohë që është mirë për të dy ne. See, this man has a nice smiley face to make sure his teen connects with him. Pra, bëni një fytyrë të mirë me buzëqeshje që ata të ndihen të sigurt. Giving her his full attention. Tregojmë që jemi interesuar, që ai ka gjithë vëmendjen tonë. He's showing that he cares for her. Edhe për treguar që ne vërtet kemi ato që kujdesim, që na intereson se çfarë po ndodh në jetën e tyre. Thank her for what she's doing well. Edhe duhet tregojmë se please go, Luca, please go and close it. Okay. Thank her for what she's doing well.
mund tregojmë se çfarë ka bërë mirë. And then use this formula that I've written at the bottom of the slide to express a concern. Dhe këtu në pikën e fundit ne kemi këtë formula se si mund ta tregojmë se si mund të zgjidhim një konflikt, një konflikt. It's about what? It's about how to express a concern in a polite way rather than... Është mënyra se si mund ta shprehim shqetësimet tona në mënyrë të sjellshëm, që nuk e lind konfliktin. So this formula is a good way to express your concerns to a teenager. Pra, kjo formulë është shumë e mirë për të shprehur shqetësimin tuaj. Right, what take a photograph of the Ju inkurajoj që ta bëni një foto. So it's really important to show respect to our teenagers. Respekti është shumë i rëndësishëm për adoleshentët. We actually asked our teenagers to make the rules for the family. Edhe ne për shembull në familjen tonë ne kërkuam që adoleshent pra bitan ta kontribuonin në shpikjen e rregullave e familjes. And when they broke the rules, they decided what the response should be. Edhe madje kur ata kishin thyer këto rregulla, ata kishin për të vendosur se çfarë pasoje të meritojnë. So because they had made the rules, they were more likely to keep the rules. Edhe për shkak se ata kishin vetë që kishin shpikur këto rregulla familjare, ata ishin edhe më të prirë për të mbajtur ato rregulla. And if they broke the rules and they decided the punishment. Dhe në qoftë se ata kishin thyer rregulla edhe vetë kishin vendosur dënimin e tyre. They might say, well, that was so bad, Mom and Dad, you should ground me for 2 weeks. Se nga njëra ata thënë, vërtet ishte gjë e keqe që bëra, po mami, babi duhet me bani në arrest shtëpie për 2 javë. We would say, oh, that's a bit harsh, just for 1 week. Edhe ne atëherë ne do të thoshin, 2 javë kjo është shumë, për si thua për 1 javë. And then they'd say, oh, you're so kind. Edhe ata thoshin, mami, babi, jeni shumë të mirë. So it's important to have boundaries with teenagers and young people. Pra, është e rëndësishme të kemi kufit për adoleshentët. And they should be for their benefit, to help them feel safe rather than for our benefit. Edhe këto kufit, këto rregulla duhet të jenë për të mirën e tyre, për sigurinë e tyre, jo për rehatësinë tonë. And if we need to enforce a boundary, we need to do so with a warm relationship. Edhe në qoftë se ne duhet të detyrojmë që ata janë brenda kufive, ne duhet ta bëjmë këtë në mënyrë të ngrohtë, të dashur. I love you too much to let you do that. Pra, duke thënë që unë të dua tepër shumë për të lejuar që të bësh këtë gjë. If you have harsh punishments, then they can become even more rebellious. Në qoftë se ne bëjmë dënimet e shumë të ashpëra, kjo mund të shkaktojë vetëm konflikt të madh. And much as we'd like to, the research suggests that don't take away their devices, find another thing to do instead. Është interesante që një studim thotë që nuk është ide e mirë që ta heqim pronat e tyre personale si telefonat, ekranet e tyre. Look for a way to limit their access to it, but don't take it away. Ju mund ta limitoni, pra kufizoni kohën që ata kalojnë, por nuk mund ta heqni fare.
So we want our teenagers to be resilient, that is able to deal with the challenges of life. Pra ne duam që adoleshentët ta zhvillojnë aftësi ripërtëritse, pra të marrin veten pas sfidave, krizave në jetën e tyre. So encourage the teenagers' positive character strengths that we talked about last week. Si që treguam javës kaluar, ne duhet të inkurajojmë pikët e forta e karakterit pozitiv të tyre. Help them to stick at things that are difficult even when they don't want to. Duhet të ndihmojmë ata që ta vazhdojnë të këmbgullin në gjëra të vështira, such as learning how to do a job and persisting at a job they don't like. Sepse ne duam që ata ta vazhdojnë punat madje kur nuk e kanë shumë qejf. And support them so that if something difficult happens, you help them to bounce back and dhe mbështetin ato në këto kur ka probleme në mënyrë që ata të marrin veten sa më shpejt. And finally, an important area that we need to manage with teenagers is educating them about pornography. Edhe gjithashtu një gjë shumë e rëndësishme është që ne duhet të edukojmë adoleshentët rreth rrezikut e pornografisë. Because this is having a very devastating effect on their lives and relationships. Sepse pornografia ka një efekt shumë shkatërues në jetën e tyre. And you can see the TED Talk, the Great Porn Experiment, to help you understand what's happening. Ata që kuptojnë në anglisht mund të shikojnë në YouTube, është video TED Talk, është eksperimenti I madh e pornografisë. Because I think it will translate into your language and it's a helpful way to understand the challenges. Ka mundësi që ka edhe titrin në shqip. That's a whole other presentation. Ka edhe prezantimet e tjera. There's not time to talk about that today, I'm afraid, but it's important. Nuk kemi kohë për të folur këtë me imtësi, por është një temë e rëndësishme. Okay, well, thank you for listening. Faleminderit, something like that. Faleminderit. Thank you, Karen.